muzika të sondet që i ki tri copa, a kanë tituj, a kanë najfarë refrene, a kanë najfarë historie në to, që më nëshme na e tregu pak a shumë? Për njënën s'po du me të thonë se e një vetë, a për tjetërën është dedikim vetës tam edhe familjes. Nashta është e shkurt, nashta s'ka shumë çka kum dashur me thonë, ama mu ma prek zemrën që ajo. Edhe e kum ba me shumë qef. Edhe E ke bo beati me është dashni. shumë i mirë. Jo dashni. E ke bo me dashni A, tane për aha. atë muzikë për vetë vetën. Menova që më të për dashni. Jo, çfarë dashni se dashni e për neve. Një shumë e dashni e kum ba. Okej. A, sonte kemi tregu ato. Po. Edhe kam Ajo është e fundit. Ajo është e fundit. e Se që është fundit. jam i tort. Ajo është jam i tort. Rregull. Kurse për dytën? Okej, Zgjad, a po dën një herë e kam një bashkëpunim, po atë pjesën e bashkëpunimit nuk ja u tregoj. Okej. A po dën rap një, Okej. a po dën këto për vetën e familjen. Vetën edhe familjen po duhen me lon në fund. Okej. Se po menoj në vend publikut. Të parën e kisha jep se ato me atë feature që e ki, do me thonë, me bashkëpunimin. Okej. A në mes diqysh që kisha lon që me A do tjetërën mesa? po Oh, do me të kubre. S'po di as qa është, kështu që nuk kam ide hiç. O, zot. Ama qysh po më jep the signs, apo dhe? Besoj që është hard. You will like it. Është hard.